për shëndetje gjithve Ate Si rrath duhet Të bëhe një video Degeneruese Videoja e vetme në Youtube Degeneruese Për Anduel Gjegen Shkagu që sot e, Në bas të disa Mesajeve që mora nga pjestar të grupit tim është refuzim payouti shkruaj tani në Instagram që uh, Fast Forex Fund është scam. Dhe do të shpjegoj gjitha, po pa marr parasysh fillojmë nga fillimi. ë uh, Kërceu Anduel Giga edhe më tha që janë këto vla sepse e, me regull treshim reshim në gjire dhe mua s'kim se unë e promovoj tra lela u mundova të shpjegoja që un kam sulmuar profilin, mund ta bëj në Trustpilot, mund ta bëj në Instagram. Ëm mund ta bëj kudo, mund t'ia ja bëj The Fundit Trader, mund t'ia ja bëj Funding Pips e tjera e Edhe shkoj muhabeti deri në momentin që Anduel Gira më bënd tag në Instagram <coughs> Dhe të thotë sa gjera pa lidhje që do të thonë gjëra kështu, gjëra pa fakte, e kupton, disa gjëra jo me 5 pip, jo 50 dollar kursi. ë jo këtë jo ande. Ma akuzoi dhe në dhe në ë uh, po ma akuzoi dhe në Instagram dhe filloi me akuzat e para. Am me këtë video do kënaqet, ju premtoj. Atëherë, që ta keni parasysh akuzat që më bëri Anduelli mua, është kjo. Po ti promovon novën që të dig se tregtove lajmet, a e kupton? Edhe shet edhe robotin HFT që e kanë nxjerr vegani free për një k. Okej. Okay. Fillimisht, Në qëfse futesh të kanali im, të kanali im ka vetëm një video për novën, e cila është kjo, 11.000 dolar të rejqe, total në Nova Funding. Por unë nuk i kam bërë promovim novës, nuk ka promovim të novës edhe në qëfse futemi këtu, nuk ka së affiliate, nuk ka së zjeë, Uh, kam dashur të tregoj që kam arritur një sukses duke drejtur teknova E dyta e unduelit është që e shet robotin HFT që e kanë xhir vigani free për një kë. Për ata që ndjekin live streamet e mia dit pas dite, ë uh, un kam pas shumë veta që robotin e viganit po e shisnin edhe më përjetën ku ta gjem këtë robotin në live trading, po nuk e dinë në qëfar live trading nga këto këtu unë ka ma për faqe ninja të viganit, dhe a kam të reguar që këtu e keni robotin falas mos blini në vendet tjera shu që këto dy akuzat pa marë parasysh këto janë dy mashtrime kër e di që s'ke qarë bënd do filosh qakur do esh edhe do do edhesh akuza false po pa marë parasysh vazhdojmë tani me këto dy e, uh, objektiva Andueli dhe Fast Forex Funds Filoj mirë me Andueli sa Andueli në jo shumë mirë që nga viti 2018 Uh, Andueli ka qenë Ndikush që Në filim ka promovuar Një falë që InnovaMine, InnovaMine ka që një kompani e cila ishte, e, do me thënë, me qëllim për crypto mining dhe ti investoj e lek aty dhe blije si të themi, fuqi për të bërë mining crypto dhe normal këj jep të afilijetin e ti se këj me afilijete ka jetuar edhe me afilijete jeton akoma me referale po me këto do me thënë me këto afiliete dhe unë e kam diku shumë mirë futën shqiptarët do futesha edhe unë ma di se dëgjon anduelin e në kupton Dhe ajo kompani unë byllë Tipi tha që Unë s'kam asgjë Ma dit dit të fundit kanë investua shumë quna Nga 5.000, nga 10.000 E tjerë e tjerë dhe nuk doli me një deklarat nuk doli me një deklarat si është është mbyllur se që arthajnë gjë këshu e arruam i nova majnë tipi fitoi afilietet është shumë ok përsa i përket kursit kursi që a i ka nuk e dit e grupi premium kursi që ai ka shojm dy tre opinione po unë e di shumë mirë çfarë kursi ka ai ai kursin e ka as të baby pips e ka kursin e, më pa nuk nuk ekziston Dikush që thot të kam bledh dhe unë kursin e këti kur pa ta dhe i kam ra pishmanit me ditë parë Normale sepse është një kurs që nuk e asë është asë kurs baby pipsi Por kursi tjetër dhe atë kursin që ka shqit para shumë kohë ka si paket digital bi jo si kurs forexi prova tjetër kursit janë nga njerës që ta kam blera në ka marë kursi një qunë thjesht për provokim në 2019 nga në duel ja është një hiq dhe e sulmi që mu be do me thënë përsa i përket kursit publikoja në <coughs> kursin publikoj kursin e paguaj unë të gjithë kursin që ti që ti ta publikosh në qovë se kursi jod mëson në me thënë dike e shta që i mirë unë e mbyllë faqen komplet në me thënë unë ta paguaj ta publikosh kursin falas ta ashojnë të, të gjithë e gjithë audienca e kuptonë po ti nuk e poston sa i kurse është tresh edhe unë e di shumë mirë se mua më kanë shkuet vremë për para po unë nuk, nuk, kam dashur të mere me ty e kupton nese tjetër grupin premium që te grupi premium i kam pasur të gjitha mesajet në telegram që e ke grupin, grupin premium uh, kam dashur të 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 bëj disa video me atë nuk kam dashur të merem, të kam len e, Po, për shëmbull, grupi premium, një që ka thënë 200 euro Kena pagu grupin, vla asë sinjal në muaj, dhe atë sinjal në 10% të jep gabim Në qëfë sa se tani thonë njëzit ore kjo mos më ashtron se kjo mos për flet në ajer Anduel, nëziri Nëziri mesajet në grup Nëziri statistikat e 2023 në grup Nëziri Po ti nuk do t'i nëzirë se s'ke qarë nëzirë e kupton Se do t'i besh anti-reklam vetës, 100% qindë se e lem edhe grupin, se edhe për këtë se marim veç Po ata që janë të grupi jot unë do i le komente t'apur e, Dhe kursin që ke marë Dhe i nova majnin, prap komente t'apur dhe do e kuptojmë Earth 2.0 ke, E apim Youtube-in E shojmë video Ok, ja, ku ke Earth 2.0 Si të fitojmë lek duke bler toka virtuale me lek të vërteta Dhe apim këtë investim që ke bërti dhe këtë dhe këtë mundësi që e ke ndarë me të tjerët dhe normal është refla kod affiliate jot 5% që jod, që ti s'mund të jetosh pa e ke këtu dhe kjo doli një një bloz komplet doli një gjë pa lidhje po nëse se ka material për të plot safe moonin gjithashtu e ke e di shumë mirë ti dhe të tjerë dokumentojnë këtu Safe Moonin e ke dhenë si, inve, si mund si investimi edhe kjo doli bërlog komplet Dhe fundit fare është Fast Forex Fundi që unë do merem në thelsi me Fast Forex Fund Po, skemi që ke bërë të Inova kursi tresh, grupi premium që e ke pa lidhje Investime që kanë bërë të tjere duke marë afiliit referalin të në erë 2.0 edhe Safe Moon ti nuk i kundështon dot ti fiton nga afiliatet unë nuk e di do me thën sa pasuri ke ti as nuk dua ta di sa pasuri ke ti se un këtu flas për forex trading edhe për forex trading ti me mua nuk ke lidhje dhe tani shkojmë te fast forex fast edhe diçka për marketing është shumë mirë ti do të tentojm tani ta shohim mirë uh, grupin tënd në Instagram uh, Instagramin tënd vetëm një moment Vetëm një moment. Ë, sa të gjitë në diçka se për këtë duhet isha përgatitur po ok, followers, check e shojim se më bere që të analizojtë të të, të vetëm një moment a, dhikas, në ditë shka së përbërka këtu vetëm të ashojnë pak këtu në ditë që të nëndzira në Pa duel Ngega Fake followers i get 80% uh. Fake followers i get 80% O an duel Po në ditë për marketing i e mirë këshu që ta regullosh profilin e tjerë e tjerë Dubai e tjerë e tjerë do e mirë për këto gjëra unë nuk të kam sharë ndonjëherë nuk të kam ofenduar por ë shkojmë te Fast Forex Fund që është skema tjetër e mashtrimi që ti musule mua unë mund të dalë mund të them funding pips është skem se këshu them unë në disë basët mendis time Ose fast forex fund është skim Dhe dhe ti mua dhe mua Më thej që Më thua dhe mua skim Me regull treshi. reshin Edhe në degradoj mua beti Tani Të të tregoj Mesaje që më ke ti mua Ftesën që më ke bërë Ftesën që më ke bërë ti mua Ta shojmë më ke shkuetur vetë që a bëne si kalove vla, edhe më ke përitur a kalon faza në Nova, e ke robotin, të kam thënë po, dhe më ke thënë do me të lidh me këta se i njofë që nëzora sot fazë for expanding. Do me thënë, në kam thënë po, për të par që është vilimi ka si gje se unë kur nuk kam bërë afilijit unë afiliit vetëm edhe dhe fundi trader kam bërë janë 105 dolar të cila do japim për ba mirësi po tjetër tani se personin që është aksionira ty e njof dhe kjo gjë është diçka që njëzit duhet të din që ti ke njohje me aksionerin e fast forex fund e, tani dhe diçka tjetër se uh, duhet parë dhe fast forex fundi si Ajo që më bëri që ti uh, të thoja që kjo kompani është skem është sepse shumë nga payoutet i kishë refuzuar shkaku i mos aprovimit të payoutit për arsyet të tregtisë ose strategjisë të njëjtë. E zejmë se Fast Forex fundin ka 300 për shemb klienta. Tretë. Ne dim që SMC-ja është një një strategji e cila përdoret shumë shumë në industrinë e Forex-it. Topakton 2 do e trektojnë. Po pa shumë parasysh, mund të jenë të 300 që e kanë përdorin së më të sen, nuk janë me asë një grupë, janë trektarë, njerë jeshtë në Amerikë, tjetëri këshu, tjetëri ashtu, nuk njënë, kanë strategjin e tyre sepse atë kanë mësuar dhe ma të do fitojnë. Tani, që ka që ta bësh ti në ose mos ja, ja bësh ti pe se është trektia apo strategjia e njëjtë. Pa marë parasysh për copy trading, copy trading e di shumë mirë unë, kam parë kompani të tjera që kanë bërë copy trading edhe kanë ndaluar payout-e si për shembull My Forex Fancy, si, e cila i tregonte radhazit gjitha trektit, tregon të gjitha tek tit, për shembull tregonte pound USD e, e vendosur në të njëjtën sekond shumë herë në në kontet të ndryshme edhe po, ai është copy trading. Po çfarë tregon kompania në fjal Fast Forex Fund që që Andueli jo vetëm e promovon, po Andueli thot blijeni se ma qoni mua se unë me robotin tim ja u... Mentori <të> e Ky që shkon Dubai këte ande me bens të fundit e, Milioneri e tjere tjere Pas ka ko që edhe të kaloj fazat e personave kod ndjekësave paska ka këtë kodë, me thëmë këtu duke që ka një interes dhe afiliatin mos ka boj e kje 20% aty, po se e pash 15% tja ku ishte uh, po 15% e kje do me thënë që fësë më mble 500 dolar të i fiton uh, 75 dolar në diçka e këtil. Mirë, me këto mba eshti, me afilijetet, poneset, qërë dë thoja është që po ta shojim, është syreja, pëse e bën, pëse e bën, e ndalon thot një shëmbull, po si kjo shëmbull jam bini qinë sot që më ka Instagram, djemë. We trust this message finds your well. During our recent payout review and the associated withdrawal process, we noticed some ir irregularities that need to be addressed. And the thought contains trading activity highly similar to other trades strategies. Atë që thash unë. Uh, po. Do me thënë, the patterns indicate that your trading strategy has been replicated across numerous accounts under different registrations. The tickets that were detected dhe jep këto. Ta një shkojmë të tjetëra. Do me thënë, uh, patterni indi indikon, do me thënë indicate, tregon, që janë gjetur, do methen, me thënë, disa akounte me uh, strategji të njëjtë që mund të ndodhë që ka akonte un dhe një shoku im kemi strategjinë e njëjtë. Tani s'do mësojmë strategji tjetër se do fast forex fundi. Pa marr para sysh copy trading, okay, po flasim për strategji të njëjtë, indikon strategji të njëjtë thotë. Dhe pjesë e dytë. We appreciate you reaching out to us regarding your account breach from our pro firm due to copy trading. Ska dhen as një as nje prof që është copy trading. My Forex Fancy si i nëzirte të gjitha trade të ekzekutuara. Do me thënë Të gjitha trade të ekzekutuara My Forex Fund i nxirrte. Un një rast e pash që i zhvën i zhvën gbp shumë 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 uh, numër kontesh dhe i vënë në të njëjtën sekundë, në të njëjtën minutë dhe po i kishë ndaluar. Edhe thot ku ishte dhe kjo tjetra... Uh, Vetëm një moment for the security To ensure that our trades are following our policies and not uh, they utilize uh, various tools and techniques to in, in uh, identify any behavior including copy trading we have algorithms in place that are designed to flag any new uh, indicate copy trading while we understand your curiosity sepse un mund ta pyes mi trego pjesat ku është kur ka ndodhur copy trading uh, about how your actions were detected we are unable to disclose specific details about our uh, detection methods do me than fast forex fans si të vinë edhe të thotë ti ke strategjinë e njëjtë me me sistemin ka indikuar këtë. Unë e pyes ku kanë qenë tregtitë e njëjta, thon, ku ka tregtitë e njëjta. Do të thënë me nxirr provën e copy trading edhe thotë që nu, uh, we are unable. Do të uh, nuk mund të atregojmë Këshu që mund të refuzoj shdo payout Me këtë Me këtë, me këtë gjë E para që është komplet komplet do të thënë një arsye koti për mos të ja pos, për mos të dhënë payout. Shkojmë në tjetra. Merremi pak me diçka shumë interesante sepse kam gjetur edhe një detaj tjetër që është për për fast forex funding, që është që e para vendodhja e fast forex funding sa e pyeta chatin. Uh, është një uh, we, uh, përita, Hello where is company based Hello Melbourne Australia Pra është based në Australia uh, Vetëm një moment Pra është e bazuar në Australi Po në momentin që e shojmë domenin Vendodhja e domenit të fast forest funding Në që e kërkoni Del në United States Pra North America Kansas City. Do me thënë, si kompani kjo që nga e bazuar në e, që nga e bazuar në Australi, e, domenin e faqës e ka të registruar në Amerikë, në USA, ndërsa edhe diçka tjetër që është flak fare. ë tani kur kur do të bësh njëshin shkoni tani për ata që për ata që e din vetëm një moment sa ta çoj pak këtu vetëm një moment ok futemi pak te fast fancy dhe shkojmë about this account vetëm një moment ku mund ta bëj ok About this account, shkojmë këtu. Tani, data kër është registruar, ok, po account based in nuk e tregojnë ta. Rjedhim ish, kompania që është, që është serios dhe tregojnë, që është në Australis, ishtë në tha supporti. Po pa marrë parasysh këtë ka naruar ta vendosin e zemne. Active ads, do me thënë, acat aktive të cilat operohen nga meta që zotronë do me thënë dhe Facebookun dhe Instagramin. Si fast forex funds ads in meta, in meta ad library? Do me thënë, ne mund të shojim adsat që bën fast forex funds në meta. Dhe shkojmë, i shikojmë adsatë. Elsat u bëkan nga kjo kaunt Ogen gen 2 <laughs> O ben O gen Beks 2 Cila është loketit në Shqipëri. Albania Dhe në qëfë se ben about Opa Ate në Facebook Ogen gen 2 Shqit del me këta i s'ka follower sa, po në Instagram është Fast Forex Fund, i cili ka 22.7 këtë follower based in Albania, do me thënë Edsat, e Metës. Meta nuk i njën, Meta është kompania, do shta më serioze, po Edsat i bën në Ogen Bex 2 është page, Për e dhe thot page pages and accounts që zotrojnë nga meta e cila zotrojnë Facebook-un dhe Instagram-in. Kjo është në Shqipëri uh, si page, është në Shqipëri si page dhe uh, si page në Shqipëri ka dy. Fast Forex Fund dhe këtë Ogin Bex 200 që ka clothing brand që ka zero followers. Pra, dhe e të dhe registrimi në në Meta është në Shqipëri. Ëh, uh, ja kur e shikoj më plaj është Shqipëri. shumë ok. Ok. Kështu që e bazuar në Australi, domeni regjistruar në USA. Ëh, uh, Meta Ads në Shqipëri Meta Ads të regon Ose Meta të regon që ti ke një account Në Facebook, një account në Instagram Që bën Edsa Kur aktivizon Edsa Dhe ndodheshe në Shqipëri E kupton Kjo të regon shumë e më shumë për ata që din Po a nduel mos me rak Mbyllja e Discordit Me sa pash edhe në qovë futesh në Qëpë se futesh Qëpë se futesh pak tek Fast Forex Fund Nuk ka Do me then edhe Discordin e kanë bëllur Që ta dim Plus Tjetra që mungon e emri i Ceos Do me than, ne dim për të fundi trader ne kemi ditur për My Forex Funds, ne dim për FTMO e tjerë e tjerë. Pavarësisht se shembull kompania mund të mos e tregoj, po unë e pyeta dha Andoelin, me çike njëje ma tregoi emrin e ceo nuk ma tregoi emrin e ceo Dhe këto ishin disa nga provat e mjaftueshme që Fast Forex Funds i si është thjesht një skem dhe së fundmi së fundmi ka nxjerr këtë promovimin që shumë ti më së shumti më bëri ta sulmoj këtë këtu. Sepse mua më duket sikur do të mbledh shumë më kallë edhe e, të të zhduket. A e kupton? Dhe diçka tjetër e, normal që Andueli do ta promovojë Andueli thotë që Andueli thot që ja u kaloi unë thot me këtë story ku shkon të Andueli me këtë me këtë story këtu Blini thot me kodin vizion fi edhe mi qoni të dhena se ja u kaloi unë me robot do me thënë pas ka nerva pas ka ko Andueli të meret me këto punë e tjere tjere po, kjo ishte një recap për ti treguar Andueli se kush është Andueli për të ju treguar juve se kush është Andueli. Ju lutem të gjithë ju që keni pasur eksperienca me Nova Mind, me kurset e tij, me grupin Premium, me Earth 2.0, me Safe Moonin, po ashtu dhe Fast Forex Funds, sepse unë e kuptoj dikush mund të më vitë më thosë së më dha fast forex fansi payoutin, po a e mund të kjetë thyër konsistence rule e tjere et tjere së interesonë Po me këtë arsyen këtu mund të refuzosh të gjitha payoutet. Sepse në një veta do dalin 5 veta që kanë të njëjtë strategji me mua. Fast Forex fansi nuk i nxjerr provën e copy trading, kështu që kjo ishte video, kjo ishte një video anduel, shpresoj të kënaqësh ta shohësh edhe ta shohim se kush e kush e një njëri tjetrin edhe ta shohim se kush është Fast Forex Fancy në fund të fundit kështu që çao çao ju uroj gjithë të mirat